Jo, unë me që tem dhe me thonë një në arrit, kjo gjithmonë e ka ditë situatën e familjes tem, adin. Unë dinim 10 vjetë jam konë veç me mamin në Kosovë, babi jam u konë në Itali. Edhe tash, kjo shoqja jam i ka pas një pëlqim shumë për një djalë, ama ati nuk i pëlqej kjo shoqja jam. Edhe kjo mundu gjithmonë adin me mundu mu bo bashkë me të, ama aj nuk ja ka këthy këtë pëlqim që ka pas shoqja jam për ta. Edhe me i moment, adin, unë jam konë një person që për shembull kam mësu shumë edhe kur jam konë e vogël adin, jam konë person që gjithmonë jam konë e para e klasës që mësojsha që këto adin, rrisha gjithmonë si mashkull si kështë dhe gjithë mësojsha shumë. Edhe mua adin gjithmonë për shembull unë pëqin më shkryshin për provime, më pëqin për provime, për kësi fane, për detyra, për kësi sene. Edhe vjen një moment ku a ideali më shkruan mu. Edhe tash, në momentin që a ideali më shkruan mu, unë kur e di që shoqja jam ka pëlqim për një person, unë kur njët, edhe mashkulli maj mirë më botë me konë, unë kur njët nuk është sa. Edhe unë asaj, vish një sekund, vish lem të mbaroj edhe të ne të kalzoj. Edhe unë asaj kalzoj që më ka shkru këtë djali, edhe i thëmë që adin më ka shkru këtë djali këto, edhe unë pjafus blok, i thëmë se adin nuk pëdu që me pas kur farloj kontakti me ta. Po pra, për te kam bërë mosha. Jo, unë aja u konë shoqe me mu kur jam konë e vogël, adin edhe ka ditë situatën tem. Edhe në momentin që, kjo ka ndodhë në momentin që unë jam këthy të gjyshja adin, që kam tonë që jam këthy një vjetë për menaj të gjyshja. 16 vjetë? Po. Edhe a ideali më shkruan mua edhe unë i thëmë që thëmë që në pjafus blok, se adin nuk u du me pas kur farloj kontakti, edhe aja